Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. E trishtë, kjo është familje që u shua e tëra në Stambol, me styre vajza 3 vjeqare. Shpërthimi në Stambol nuk kurseu as të miturit, janë bërë të ditur emrat e tjerë të viktimave që humbën jetën në shpërthimin e ndodhur ditën e djeshme në Stambol. Adem Topkara, bashkëshortja e tij Elif Topkara dhe vajza e tyre 2 vjeqare Eliz Laj, kanë gjetur vdekjen tragjike në sulmin e djeshëm. Media turke raportuan se viktima po ashtu mbetën edhe një baba me vajzën e tij 3 vjeqare. Gruaja e dyshuar si autore e sulmit është vënë në pranga nga policia dhe pamjet janë bërë virale në rrjet. Ministri i Brendshëm turk ka akuzuar kurdët për sulmin e ndodhur në shtetitorin e populluar të Stambollit. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.